ka një radhë pune domethënë për shkak të numrit të kushtëzuar unë jam, të prokurorëve të këtë do ta them qartë. Unë jam dakord me SPAK-un që SPAK-u nuk mundi i zbrazi të gjitha skaj dhe e kroçat se plas lufta civile në Shqipëri, po ti thot gjithë menjëherë se morin vesh grupet kriminale çka ka bërë njëri kundër tjetrit, a kuptoj plas lufta civile. Por që dy prokurorë të SPAK-ut me 5 oficerë të BKH-s ti turrën konçensioneve edhe abuzimet me fondet publike, me inceneratorët, të fillojnë një çështje kryesisht. Jo të shkojmë me denoncimin. Ne dim, ne denoncimet për inceneratorët i ka bërë Monika Krejmadhi dhe Partia Demokratike. Për këtë s'ka bir nanët në Shqipëri dhe në botë që thotë se jo. Dhe hak dhe për shpëtimi i disa çështjeve për zotin Meta dhe zotin Krejmadhi është në hakmarrje të denoncimeve periodike të inceneratorëve dhe të korrupsionit që po bën qeverisja e sotme. Kjo dihet. Pra sepse çështja e inceneratorët, arrestimi i Metës. Të lutem, ju e mbani mend. Çështja që zdia nuk është e sotme. Pse nuk e kanë hetuar para 5 vitesh që kur thonte Ilir Meta që le ta bëj unë burgun për gjithë politikan në 2016. Pse se ban atëherë që mos ta lejonin që me votat e Partisë Socialiste ai bëhet president. E kupton, kjo është hipokrizi, kjo është tallë me opinionin publik. Tani, unë thash, unë e bështes SPAK-un. Dhe gjithë strukturat e drejtësisë re. I inkurajoj të ecin akoma me tutje, të nxjerrin një çështje me zotësinë e vet, me iniciativë, ti thon stop. Sepse po u godit, po u godit korrupsioni aktual, duhet godit e shiko. Nëse ne do vazhdojmë që Bashkia e Tiranës të paguajë çdo ditë ka 80.000 euro dhe çdo vit miliona euro, atëherë po paratë shqiptarëve ikën. Çfarë rezultati, çfarë rezultati jep puna e SPAK-ut në parandalimin e abuzimeve me fondet publike dhe parandalimin e korrupsionit? Zero. Kjo më intereson. Për arrestimin. Shiko, këtë do ta them. Unë i kam drejtuar ato forca në mënyrë kategorike të thash në asnjëherë. Ne kemi arrestuar një personazh të botës krimit këtu e disa vite përpara. Që akuzoj, jo, jo, okay. Zota them, nuk ka problem, për shkak se nuk jeton okay. Ma, ah, okay. Është në edukatën time. Forca speciale e kanë detyruar që të zvarritet 70-100 metra dhe dërzohet me durt lidhur pas koke. Duke hangër dhe. Ishte me rrezikshmëri shumë të lartë dhe reagonte kundër policisë me armë. Dhe të ta dikton rrezikshmëria e personit të armatosur etj. Kjo po. Po që atëhere, ne nuk kemi parë që këto struktura prej 13 vitesh të ekzekutojnë një urdhër arresti apo të kapin një person duke përdorë taktika të tilla të luftës ashpër kundër një personi të rrezikshëm të armatosur. Ne mbajmë mend shumë mirë ku ish drejtori i përgjithshëm i policisë bëri detyrën e shoferit taksis për Escobarin e Ballkanit. Kjo është diskriminim për policinë e shtetit. Tani, përdorimi i forcave speciale për të arrestuar ish kryetarin e kuvendit, ish presidentin, ish kryeministrin në këtë formë, duke ngritur pikën e bllokimit rrugës autostradës, duke vendosur dhe kamera profesionale, se dy filmime janë kamera profesionale të policisë shtetit. Ka filmime tjera që se një film një, kemi në dorë. Jo. Një është amator, dhe dy filmime tjera që janë të policisë shtetit. Në vendin ku do zë e pritë, se po t'ishte puna ashtu, ata e pritën, madje agentët në mbulim të strukturave të posaçme të departamentit të hetimit të krimit, e kanë gjurmuar Ilir Metën në Kosovë. Po pasi u fut morin, që mos bënde shumë buj... Pra të ditë që Meta ka qenë në Kosovë, që u rikthye... Po, ka patur dhe agent në mbulim, i ka patur mbrapa. Mbrapa. Për shumë arsye. E qartë. E din policia shtetit, s'ka pak rëndësi ka. Por, pasi u fut morin, nga Morina deri në Tiranë janë 230 km rrugë. Në një nga pozicionet më të përshtatshme, mund t'i bëj me shenjë dhe hap të krahun. Arrestoj pa kamera, i komunikoj vendimi gjykatës për arrestin, por e supozojmë atje ku e bë. I tregohet letra në këtë rast? Patjetër, do t'i dërzohet. Se policia ka bërë një reagim zyrtar, po? Që mund dhe emision në kaluar, po? Është publik, ka thënë, i është komunikuar akuza dhe zoti Ilir Meta. Si është komunikuar? Me çfarë? Këtë nuk e di. Po, pse se jep filmimi? A quhet komunikim? Do thotë operacionalja i arrestuar? Jo. Do t'i japësh letër. Do t'i japësh letër. Të jetë me vullnet. Në dinin tënd i është dhënë letër? Po, deri tani
un nuk kam dieni që janë dhënë. Por edhe filmimet që janë dhënë deri tani nuk jep ndonjë rast që një punonjës policie me uniform polici se mund të bësh për persona të rrezikshëm. Por letrën duhet t'i japë polici me uniformën e policisë. E qartë. Ose oficeri i policisë gjyqësore. Që t'ja jepte... Që janë të veshur të rendit, me... Jo, më jo, oficer me uniform policisë rendit, ose oficer policie po t'ishte me jelekun. Me jelekun, po. Oficer i policisë gjyqësore, t'ja jepte, po pa kapuq, si që thamë që nuk... Pa maska, sepse ai oficer do përballet, ai do t'a marrë në pyetje ndoshta, do t'i delegoj spaku detyra, apo prokurori, se nuk do t'a marrim rastin vetëm spaku punon me BKH-n. Po ka oficer, prokurorët japin, i delegojnë detyra oficerit policisë gjyqësore në komisariat dhe drejtoritë e policive. Pra, ai subjekti do ta njohi oficerin e policisë gjyqësore, sepse ai do të përballet me ta në pyetje. Problemi që ndron që, fakti që ne kemi parë vetëm veprimet e dhunshme, kujt i ka interesuar që opinioni publik të shoh vetëm diskriminimin që i bëhet ish presidentit dhe të mos shoh anën shtetërore, ligjore, të paraqitjes së dokumentit. E dyta, një nga fazat e komunikimit me subjektin e veprës penale, pra që ke subjekt për të arrestuar, në rastet të përbën rrezikshmëri ose refuzon, është faza e negocimit. Pra ai nuk t'hap derën e makinës. Po mund të ketë armë dhe mund të ketë marrë një peng. Mund të marrë fëmijët e vet peng, personi që ti pret të arrestosh. Do negocosh. Do të përdorësh gjuhën e pranueshme, sepse tham që ana emocionale, pavarësisht se kush është subjekti i veprës penale, ish president, apo gazetar, apo ish oficer, apo një kriminal, apo një qytetar, ana emocionale të dikton që askush të mos e pres me muzikë kur ti komunikohet urdhër arrestit. Ai normalisht do gjendoset, do t'i bjerë, mund t'i bjerë dhe t'fikt. Pra, ti du t'i esh i përgatitur për këto gjëra. Po kur ti e bën në autostrad, e bën duke tërhequr zvar, e bën ku njëri nga ata në mënyrë më djallëzore dhe më turpshme, si ajo skema që na ndodhi në parlamentet, kujtohet që morën një deputet të opozitës, dy deputet të opozitës dhe e grushtonin në korridor, e mbajmë? Edhe këtu, dy e tërhequr zvar dhe një e godiste në kokë. Pra, kujt i shërben kjo? Për te diskriminimit, të ish presidentit Republikës, unë nuk jam avokati ti, nuk e marrë në mbrojtje, se qëfar mund të ketë bërë, se mund të të ketë bërë, të ketë konsumuar vepra penale, cila do të shohim gjatë hetimit dhe gjykimit. Por, që presidenti im, ish kryeministri im, kryeministri aktual që mund t'i vi radha nesër, apo mua, apo Indrit Sefës, nuk duhet ta shoh të diskreditohet, nuk duhet ta shoh të tërhiqet zvarr në autostradë. Koha, vendi, forma e ekzekutimit të urdhër arrestit ka qenë jo dinjitos, jo në përputhje me policimin demokratik dhe jo në përputhje me parimet e policimit demokratik që ka Shqipëria. Këtë analizojon tjerat pasaj?